Albano, a do ta bësh dhe një herë tjetër të fshish dhe këtë pjesën këtu përpara, se ka ngel bosh. Jo, është e pamundur të dialogosh me Albanon si Karrizi. Si ai burri Rominës. Si ai burri Rominës. Me o në fund. Do të penalizojnë çik kjo puna që e fillove, e le në mes, e harrove. Se si stil nuk ishte keq me fjalë. Shtyhet. Deri te shtata ishte. Futi një gotë ujë nga mbrapa dhe përcille. Po, unë do isha shumë kureshtar për shembull të më tregoje hapin bazë Çaçës. Unë? Po. Unë jam çaçist i lindur. Jo. Na.